Hello, Elsa! Labas, Džiavis! Sito kam? Shumë mirë, jam të bëni burek, kam bë petat e burekut. Qa thua, moj? Po, këtu e kam... Po, bën burek? Po, këtu e kam ato me spinach, me tjath, me... Po, qa do t'i apësh petat? Po. Di t'i apësh? Po. Qa thua, moj? Po, kemi pet? Qa është? Ajo. Kam pyt për ajo. Po, ka dy lloje burek që mami me bën. So, mundesh ose me e hap, ose mundesh me e hap me shtyp edhe është me dorë, po. Okej, okay. So, jam shumë kurioze të provoj. Na surprizove. E kisha përdorë gjizën që ka bë Valeri, ama kë janë të thonë shumë njerëz nuk e han, so duhet me përdorë. E kuptoj shumë mirë. Unë e kisha përdorë ajo, ama... S'ka gjë. Edhe djathin që ka bë, e kisha përdorë ajo, po. S'ka problem. Përdorë këto të mira që janë shumë të mira. Ti si e? Si e për një është? Unë mirë, shumë mirë, isha të serat, kisha pak punë të serat sot, me Gledisin. Dhe të ishë një mbarishtet e këqia të serave. Edhe të mblidhim salatën, nuk e dhja ju duaj juve të gjushinim salatën sot. Po, po, e kemi këtu. Bese që ju duajt. Po, po, me të qka ne, po me një salatë me. Atër, unë po bëj një kafe, dhe po të lënë në... Përgatitjen të ndë, fantastike. Po ku ta jo fura do fusësh, dy tava do bësh? Po. Okej. Po pa të nevoj pas taj për të ndezur furën për të reguluar, më thirë se unë dy ta bëj. Okej. Futur dheu të kjo që më ka... Më që më ka... Ashtu lozi. Më ka kashuar lozi. Ku? Po kam dit që më ka kashuar shumë keq. Më është infektuar, me zorë po e mbaj, me ka futur dhëmë bët shumë, dhe tani kam qëmë të sera. Dhe më shfutur dhe dheu. Dhe nga njëherë nga këto shumë të vogla, bët e madhe. Jo, jo, nuk është e vogla, jo, jo është... A shumë e thele, disi i ka dhëmë bët aji. Më ka kafshuar keq fare, po të them, vetëm që se kam bërë të madhe, nga dashuria që kam për lozi, nuk e kam bërë të madhe, po jam duke punuar me një gisht lartë gjithkohës, lajthit këshu i kam prerë, me këta të tre. Pastroje, pastroje dhe... Ja, mora një stigardensa pastroje dhe pastaj ta i dizinfektoj. Se kjo i futet, kam qaj fust tjetër. Pa, ajë se dëshërojmë. Buka e më bëjtë. Ja, po e keni. Tu, mali, vazhdojnë dhe ngrijet. Nesë mund të ndimojmë, a? Êshtë këmë e indikacion. Mirë, jam të ashtë, po. Apo mund të ndimojmë? Pësi. Po temë është që duhet të bëni vetëm ju... Po, po, besoj që shtu është. Së është problem. Po, po, fiksja. Se kur jetë piti e di që unë vitë ndimojmë. Po, po, zemër, falim diri, thank you. Varit si kur shështë unë kaloj këteja. Ti që i ljeta... Nuk e ti, a jam të e fudë. Qa? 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 Këdhe një qesë tjetër të vogël aty, ke qesë e madhe. Ajo shumë e vogël, të marun? A të duhet? Po. Oke. I di qa duhet, duhet vë tualetet. Aha, oke. Se edhe unë e senet e vogële që shtu jam të e përturë. E di për kë bëjt fjallë? Po, po, e vogle, po, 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 përdore. Ta të rekoj unë.
We can go higher, till we fall. Ha? Gatuaj unë, një gjë. Mund është me gatu, po, për mund nuk është problem. Oke, marë buçkën qik. Hej. Jo, ti buja të pasta, dy të qunave që kërkuan. Duan pasta, tani? Po, duan atë asasinën, po do bëj vetëm dy pjata, po vetëm sa ti provoj. Asasina? Se kam dëgjuar në një këtë. Është bareze. Në pasta asasinë. Si dhe ndonë, që është problem? Pikante? Do të marrë këtë. E, përënda okay. Asasinë. Se duhet ta kem... Okay. Edhe më... Për më vonë. Për... Më tutje. Okay. Se është me këtë kapse. Okay, më fix. Mëso pastaj kur do ta vetëm dy fije ca për të provuar se se po do kam 20 e kusur vjet në Itali dhe këta asasinën. Po. Se kam dëgjuar ndonjëherë. Në bari e kam të vetën. Unë në Lecce kam qenë 5 vjet dhe me barin e kema po do më thonë ja. Sa ta kujt? E mësova edhe një gjë tjetër, eksakt, se po më pëlqeu do ta bëj në shtëpi. Po patjetër. Po. Ku është tigani i madh? Tigani. Qa është ajo titani? Tigani. Tigani. Jo titani, tigani. Ashtu, tigani. Jep këtë. A, do në tigani qështu. Nështë bravo. Edhe ku janë kri tigani? Ku janë tiganat? Të duhet kjo. Okej. Okej, tigani kjo. Duaj. Dua salcë të domate, është keni? Salcë domate i ke... Ke doa tje, po mësën i ke... Fyre i ferë, se ato janë koncentrume shumë. Koncentratë? Jo, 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 së shte. Qërës? Jo, jo, salcë të pasë domate. Jo, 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 jo. A, salcë domate, kjo. Së kjo. Shë koncentratë. Shpirti. Keme shisha? Së kjo? Një sekundë, një sekundë, bebe, se ato janë koncentruare, nuk bëjnë punë. Aha, ato e gjatat? Pa. Të e gjatët të buçkoj ka përdor krejt për në zanjë. Nuk ka gjatë, në më koncentra, një soj është. Cukar baziliko, të bëmë? Jo, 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 jo. E do të pastër, e? Po, do e hollosh atë shpirti, e di veti. Gjarë, do bëj këto. Së këtë e bëmë? Së këtë e bëmë? Së këtë e bëmë? Spageti. Spageti. Tani, ujnë të marrë të tua. Spageti që numri do? 19? Në, për të shabit që? Këtu spinach, me gjiz, me kryp, me pak vaj, edhe me pak tjak. Po, po, po. Një, një dhe. Një do. Një dhe bëjtë. Super. Super. Garushdja.